Muzika e dhomës si e hëngë nga këtë e premte në Muzeun Arkeologjik të Durrësit. Gjithçka ka marrjet në mbrëmjen e sejntes, kur dhe u qelë edicioni 12 të festivalit ndërkombëtar të muzikës së dhomës, që këtë vit bën pjesë të këtij rrugtimi të përvitshëm 53 artistë shqiptarë të huaj. Në 7 mbrëmje, përgjatë 2 javëve, do të luajnë instrumentistë ardhur nga Italia, Greqia, Gjermania, Austria dhe padyshim nga Shqipëria. Në repertor të koncerteve bëjnë pjesë dhe vepra nga më të njohura të muzikës së huaj klasike, por dhe vepra nga kompozitor shqiptar, Frenk Jakova Çejzadeja, të cilët do të përkujtohen në vitin e përjetorit të lindjes. Pjesëmarrja në çdo edicion tregon për një nivel gjithmonë më të konsoliduar artistik. Mbrëmja e sotme do të nisë me interpretimin e dy instrumentistëve italian. Më pas, në mbrëmjen e të shtunës, do të kemi dy instrumentistë grek, në klarinet dhe në piano. Më pas, në natën në mbrëmjen e 10 koriku, do të jetë ansambli instrumentistëve të arqeve dhe instrumentistëve të frymës, ansambli Stinës, të cilët në ndritimin e Enrico Sartori do të performojnë arjet më të bukura të literaturës operistike botërore. Pjesë e 53 artistëve pjesëmarrës do të jenë në këtë edicion dhe 17 studentë të Universitetit të Arteve, të cilët do ndjekin masterklasa me profesor të huaj. Në fund të këtij rrugtimi do të interpretojnë në koncertin përmbylljes të festivalit më 18 korrik.